Në portalin Demokracia dhe në editorial tekson kështu. Bashkësia ndërkombëtare detyroi Kosovën ta themelonte gjykatën speciale për t'i adresuar akuzat e rreme të raportit të Dick Martit. Por, kur ata nuk ishin në gjendje të gjenin prova për t'i mbështetur ato pretendime, zyra e prokurorit specializuar doli me pretendime të reja për ta justifikuar mashtrimin e tyre. Një mashtrim i tillë nuk do të kishte toleruar, nuk do të ishte toleruar në asnjë shtet BE-s, por po tolerohet gjithmonë kur viktimat mashtrimit janë shqiptarët. Tani arbri Por posë që është avokat, ka qenë edhe gazetar që e ka përcjellur natyrisht sektorin e drejtësisë. Arbër ta merr mend se për një gjë të tillë ka mundur të jetë bastisja për një pasus në një shkrim editorial në një shtet të lirë demokratik siç është Kosova. Është e habitshme kur policia shkon në zyrën e një kryeredaktori ose një drejtori të informacionit. Edhe nëse kanë shku për këtë deklaratë, unë mendoj që vlerat tona mbi të cilat është ndërtu shteti dhe shoqëria jonë janë cenuar ndjeshëm. Mirë po, prap ju bashkangjitem deklarimeve të mëhershme që ne përderisa nuk është përmend vepra penale, vetëm mund të spekulojmë dhe nuk e dim. Thjesht ne për këtë pasus nuk ta merr mendje që ka mundur. Po nuk ndëgjo. Po flasim në një shtet ku ka liri të shprehjes, liri të shtypit. Nuk shoh ndonjë element e cili inkriminon ose cili përben vepër penale në këto fjali. Thjesht, ai është një qytetar i lirë dhe mundet me thonë mendimin e vetë. Në përgjësi, nëse i drejtohet situata konkrete, njerëzve konkret, dëshmitarve konkret, ajo është diçka tjetër, por nëse dikush e shpreh një opinion të përgjithshëm, një gjykim të tij, një mendim të tij personal, për një çështje, për një dukuri që është mos pajtus, unë nuk mendoj që ka elemente të ndonjë vepre penale. U tha ato që është për një vepër penale, tash po mundohen ata zbërthej pak, që lidhet me jurisdikcionin e gjykatës speciale. Dihet që janë dy lloj veprash penale që lidhen me jurisdikcionin e gjykatës speciale. Parat janë krimet e luftës, ose supozimet për krimet e luftës, dhe dytat mund të jenë veprat penale kundër administrimit të drejtësisë ose kundër rendit publik. Çfarë nuk kupton kjo? E dyta? Te administrimit të drejtësisë përfshin zbulimin e dëshmitarëve, friksimi, pengimi çfarë do forme i të provuarit ose që ndërlidhet me administrimin e një procesi gjyqësor kur dikush mënyrë konkrete, specifike, me veprime konkrete, mundohet që ta pengojnë një dëshmitar ose ta shantazhojë ose në forma të ndryshme ka, janë disa vepra penale të cilat unë tash nuk mund t'i përmbledhi. Ose rendit publik që përfshihen mbi pengu personin zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare ose nëse të ngjajshme. Mund të jetë se zotri Behramaj me stadion ka qenë edhe si udhëheci fundit Hashim Thaçi, mund tjetë edhe për diçka që lidhet me veprimet e tij në cilësitë e këtij fondi. Thjesht ne vetëm mund të supozojmë dhe spekulojmë. Mirë po, është diçka shqetësuese. Nëse vërtet ai urdhër, cilin i është prezantuar avokatit, nuk e përmban as veprën penale, nuk i përmban as arsyet, nuk i përmban as gjërat cilat i kërkon, sepse një urdhër do t'i përmbaj edhe gjërat cilat policia ka ardhur t'i konfiskoj, një listë të listuara, që ka pëllyp. Atëherë ai mund të jetë urdhër i kundërligjshëm dhe në kundërshtim me kodin e procedurës penale, që ka pastaj mund të atakohet në procedurat e më të tjeshme, si kur ose është faza e kontrolit akt akuzës, ose do një fazë tjetër edhe të konsiderohet ose të kërkohet që të shpallet si prove papranushme. Okej, okay, kjo situatë, Jashari, dhe nëse flasim për këtë elementin e dytë, përsëri po spekulojmë, e rëndon situatën e gjykimit të ishkrerëve me një farë forme, apo do duhet shihet me kalimin e kohës çfarë saktësisht ka? Nuk besoj që rëndon, e mundat me rëndu një farë forme, statusin e tyre aktual, sepse edhe gjykata edhe nëse don me lçupe i paraburgimit, nëse ndodhin këse elementesh, ata mund ta marrin gjithmonë si shembull dhe pretekst për më smjau ndërprej paraburgimin ose mjau zavendësu me ndonjë mos tjetër, po është për keqardhje që implikon edhe persona të tjerë, tash që fatkesisht duhet të ballafaqohen me procedura ose vujnë pasoja dhe zgjarohet ky rrethi i njerëzve të prekur nga gjykata speciale. Përndryshe edhe mendoj që avokati ka bërë mirë, që s'ka jep shumë detaje dhe ka zgjedh heshtjen, sepse edhe ajo mund ta rëndoj pozitën e personit caktuar dhe ai nuk është për me rëndu, thjesht është për me mundësu që ai
te kaloj sa më mirë dhe të mos ketë pasoja juridike ose procedurale. Ok, Zeka? Shiko, ata mund të marrin të konfiskojnë.